para 12, 13 vitesh fakt tani, ne bëmi grev urie në cilën 200 bura dhe gra, gra dhe bura, në fakt, se ato ishë më burnesha sa ne, hymë në grev urie, 60 për ne dolem, ne shdolem me barel, sepse kërkonim hapin e kutive, pra një proces transparentse për qëndrat e votimit, edhe për një gjë që ne ishim në grev urie, dhe Sali Berisha i dogji, kletët e votimit, nuk në latë të rinumronim, një gjë që në lejon të ligjë elektoral kushtues.